u vra Martin Sami, ambulanza nuk shkoj ka shpejt sa në vizit tani. A e mbani me në përë? A u vra Martin Sami? A u vra Martin Sami? Sa me vënë e shkoj ambulanta? Polisi në vizit e dhe që ambulanta për prisht për sabotuar mos bine civile të opozitës? Po që pa diskutim, ne jemi qytetarë dhe dilejojmë. Po shikojmë që vjetë shteti për të provokuar opozitën me 10 ambulanta përgjysumore. Një ambulancë duhej për të ndjerin Martin Sani ta qonë të të gjithë tukaj. Jo, e qua në spitali ushtarak. Ta një shikoni qitë urgenza gjitha të gjithë tukaj gjatë në shkërë, sepse kjo rruga duhet dhirua. Kafë të kjurë, mështë një zorë, se kjo e kjurë. Po ministrisht e qirë sa jo, që urdron këto. Si e mendoni ju, ta janë band, ta janë të gjithë band, ja. Një arsye më shumë, një arsye më shumë. E pat ju kjo policia e Ilir Prodës dhe Sokol Bishkës dhe Nejtan në Albatit. E fshehu dhe e fshehu të autorin, bashkëpunëtorin e dytë të vrasjes të Martin Sani. E fshehu identik si famozi Alfred Veliu. E fshehu pse, sepse ishim edhe babai, edhe mamaja, ishim kontributorë të mëdhej të drejtësisë së re. Dhe duke qenë se ishin pjesë e shtabit dhe e zemrës së Rilindjes, ata nuk duhet të dilte se kishin vrarë. Duhet të fshihej. Pra ja, kjo është, kjo polici. Kjo polici që shikoni ju, kjo është fytyra e policisë, e kësaj policie. Fytyra është atje, te fsheja e provave të krimit, te manipulimi i provave të krimit. Dhe sot duhet të falenderoj media që nxorën palarat. Por për të luftuar opozitën, për të ushtruar dhunë në krye të policisë, vjen Famkeqi Sokol Bizga, Nejtan Nalbati, Ilir Proda, Altona Lushi, të gjithë ushtarët e krimit organizuar.